Po dygjonte muzik në kufje, vajza humbi jetën nga goditja elektrike. Një studente humbi jetën në mënyrë tragjike ndërsa po dëgjonte muzik me kufje. Luiza nga Brazili u dërgua me njëherë në spital, por mjekët nuk ishin në gjendje ta ringjallnin atë. Trupi pajeti saj u gjetë në dysheme, nga një afërm i saj, rreth orës 5 pasdites. Vajza thuhet se kishte vendosur telefonin në karikim ndërsa po dëgjonte muzik me kufje, dhe dyshohet se shkarkesa e madhe elektrike mund t'i ketë marrë sa jetën. Gjyshja e vajzës tha se ato e gjetën pa ndjenja, të shtrirë në dysheme me kufjet në veshët e saj. Të afërmit gjithashtu thanë se në ato kohë nuk po binte shi, por kishte rufe. Nuk është e qartë saktësisht se si vajza ishte goditur nga elektriciteti, dhe shkaqet e vdekjes janë ende nën hetim.